Mas diga-lhe então o que eu gostei. Limine e cumpre este terceiro centímetro cubo. Suprime para dismentir este. A 4 centímetros a 4 horas. B, desta medida de centímetro a 4 horas. C, 24 centímetros a 4 horas. C. Apo D, 28 centímetros a 4 horas. Mira, estás dizendo que tu estou. E se pare de usar a curva. Si që dimë, kumbi është një shumë faqe, që ka 6 faqe, 6 faqe dhe ka 4 a. E në rizatojmë një kumbë. Është një mënyrë për të vizatuar një kubë. Është një kubë, ka 6 faqe. E i shkruajmë me disa shkronja. A, B, C, D, M, N, P, Q. A, B, C, D dhe M, N, P, Q, quen bazat e kubit. Kjo këtu A, B, C, D-ja është baza e poshtme, kjo N, P, Q, baza e si. Kurse, ka faqet e tjera, A, B, N, M, D, C, P, N, e tja, përbenën do të quen faqe anësore të kubi. Tani ne kemi që vëllimi i këti kubi, është i barabart me 8 cm kubi. Në kërkojt si përfaqe e përgjithme. Si përfaqe e përgjithme. Tani, nëse shënojmë brinjën e kubit në A, dhjetë që të gjitha brinjën e kubit janë të barabarta. Pra, A B-ja është tonë me A. Edhe BC-ja do tjetë A. Edhe BN-ja do tjetë A. Pra, gjatësia, gjërësia të bazës janë të barabarta, po kështu dhe rastësia. Tani dhjetë që vëllimi i kubit V-ja është i barabartë. A B herë B C herë B N. Ose ndryshe A herë A herë A. A herë A herë A. Ose vëllimi i barës me A në kubë. A në kubë. Po vëllimin i kemi të dhenë, është 8. Kështu që A në kubë, barës me 8. Veta aja barës me renja kubike e tetës. Ta aja barës me renja me tregus 3 e tetës. Dije që renja me tregus 3 e tetës e 2. Sepse 2 e 2 e 2 me në tetë. Në pra 3 dysha. Pra aja barës me 2. Njëna kërkojë thamë si përfaqe e përgjithshme. Atere, kubi ka 6 faqe. Njërën në faqet, si përfaqet e një faqet është A katro. Atere, si përfaqet e përgjishme e kubit, do tjetë 6 A katro. 6 e në A katro. Njëra faqet ka si përfaqet e A katro, po A e A. Atere, të 6 do tjetë 6 A katro. Pra, si përfaqet e përgjishme e barës. 6 e në 2 në katro. Barës, bëndë parë një kërë katro, e kemi 6 e 4. 6 e 4 bëjnë 24. Pra si përfaqe e përgjishme, barës 24 cm katrore. Në alternativa të jakojmë alternativën C. Ka që pra
në lidhje dhe me këtë ushtrim.